Dëgjo pak, vetëm e këshilloj Os Nazarin që kur dalja i nga burgu mos rri me to se do hajnë pluma barku se e kanë marrë kaparin për Kletën vëlla. I shinë të njerëzit. Po në motër edhe që aty në burg pritit të mos me ekzekutu. Mja po, mja lëndë të gjashtën, po që aty në burg ka problem pak se më është të sipër. Po të them unë se e di unë të gjonat qytet. I 100.000 e kanë marrë kaparin për të rëp. Dhe kush t'jetë makinë me to kanë me shkrim vdek vëllai. Problem e ka punë, e di boll mirë edhe vetëm të Klevjo. Kaparin e Klevja pjesë soma, rëp të mos kujto, mos kujto se kusin kullaj, sa shumë pjesë soma, shumë i zgjut për të rujt. Ai sa ka ardhur në motën 313 ka kërkuar dhe mbrojtje rëp të motra. Arkimedin. O fire, mos u kap me çunat e Dubait se të fiken thjesht edhe në avion të arzojnë avionin. E bajnë në motrën. Edhe i Shkodrani ka marrë kaparin për to, se unë e di. Muhabetet, i Shkodrani. Po të mori kaparin ai të kry punë fratello për kokë vllai. Të Janë të gjëruar për ma shumë fund. Po të mori kaparin ai dije që veç inshallah del e ik vrap, qysh ditë parë. Nuk e di, rëp po në motër, unë me vërtet kam bë gabime, po maksimumi ne kena bë gabime të fusi njerëzit të rrëm. Po ai ka hyrë në vene ku s'do të më hyjë shoku se nënë motër të fusi mi ledhi. Qin pjellë sa më mor jetën. Do të më hap sytë të se do të ketë të kesh kujdes po ashtu punë. Unë në Tiranë ças marr vesh, a kupto edhe e kena një gjuhë muhabet sigurt, është njëri i Shkodran, flitet, e ka marrë kapari, po që ka shumë i rrezikshëm valla, më nër familje. Po unë nuk ja duhet keqen, e dash Zoti ai shpëton, e nuk e shef vdekjen me sy, se unë me ka kam shoqni gjatë, nuk mund ta shoh shokun apo të vdekun apo diçysh, prandaj përfitoj nga rasti, e di që ka më pa ai mu nga burgu i Firit, edhe pse nga burgu i Firit, po ta jap informacionin për herë të parë o Fire, aty mundu me mba dëm, po s'ka problem. Unë po të them, Po, aty mundu me mba dëm prej në burg me njerëz. Jashtë. Ja. A ku unë e patalonat muhabet, po vari ka sa ish ashtu mësue, po vetëm po përfitoj nga rasti tregoj Buza që ditë parë si dalësh nga burgu Firit, hy pavionit privat. Kaq kam për të tyrë për 20 e sa vite shoqni që njifena me paralajmëruar. Dhe do kesh fundin më të madh që do kesh shqiptare. Unë s'e kam problem se po e them këtë gjë se më dhimbse.